O tonis për rrë ratë. A u qoha ve, a vjetë? O qoha sina, thash lajf t'ju kalëzoj hojna, që ja peti më dojnë qytet, ashtë ashkojnë e thërina peti, thash. Ja, e kelon të rënë qelë, bërëm së të thejë në burë. A, këtë qelë ja ku lomë, pa shara po. A, mire. Tës, ndirë ke lajvi, lajvit? Qish? Lajvit nuk ndirë ke? Qeshe. Ma kështë që po me mdullë qëtu shka e në mesaj live, se kështu së ndirë ke përbara. Ma di pëse se dje. Mije me ndjesi për këtë publikum. Orasim, po përmë të aboni për kjo Orasim. Pol, pol o toni me saba, pol o vloj. Ola ile që shpari pa gru o borë. O toni, që me bo, loj pas ka shku që shtu gro po ko, bol, që me bo. Po që ta du të më ndjellë, natë e më këtynu zotët se të shkanë kuha që ishtu të bo hili huli, të bo për dua kina. Hili huli... Pa shabobë, bo.